Mirë i rikthyer sërish në studio. Flasim tani nga parat për parat. Nëse regjia më ndihmon të fokusoj pak se çfarë ndodhet tek tavolina e të ftuarit, do më ndihmonte shumë për të kuptuar pikërisht për çfarë do të flasim. Bëhet tavolina e të ftuarit ndodhet i ftuari si fillim. Julin Xhipaj nga departamenti i emisionit në Bankën e Shqipërisë, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Do flasim për krijimin e kartmonedhave. Ato që na duhen çdo ditë për të kryer funksionet të ndryshme, për të blerë gjëra ndryshme. Të gjithë i përdorin, po kam përshtypjen një pjesë e mirë, nuk e din se si krijohen këto, përveç se din që është relativisht e vështirë për t'i kopjuar, apo jo? Është e vërtet, është relativisht e vështirë për t'i kopjuar, pikërisht sepse është e vështirë për t'u prodhuar. Mirë, ta nisim direkt nga kjo pjesë, nëse mund të na ndihmoni ne të shikojmë në fakt edhe pamjet e kartmonedhave. Në ekran mbrapa po shikojmë pamjen e një 5000 lekësh, po themi që është kartmonedha e re praktikisht, ne kemi pas para kësaj edhe një 5000 lekësh të vjetër, po tash po shikojmë që në treg është janë futur kartmonedhat e reja, duke t'i keni të dyja kartmonedhat aty, edhe të vjetën edhe të rena, apo gaboj? Jo. Një 5000 lekësh të ri dhe një 5000 lekësh të vjetër. Tu kam për ilustrim 5000 lekëshin serinë e vjetër që e quajmë, dhe 5000 lekësh në serinë e re që është në qarkullim që prej vitit 2019. Të dy këto prerje, ose të dyja serit që përfaqësojnë, janë me kurs ligjor dhe janë paralelisht në qarkullim. Ato ja, i keni marrë nga banka, dhe me thënë janë të bankës, apo janë të... janë të mjetë. janë të mjetë personet. Ka nisim pak me historikun e krijimit të kartmonedhave në Shqipëri. Si kryej dikur kjo proces? Po, procesi është paka shumë i njëjtë në shumë aspekte. Është fillon me konceptimin e kartmonedhave, tematikat, miratimin e tyre, pastaj kalimin në një koncept dizajn që quhet, në dizajnin përfundimtar dhe në prodhimin e tyre. Pikërisht, gjithë kjo procedura në intereson, e para kush është përgjegjës për konceptimin e kësaj gjëje? Pra, si funksionon ky proces? Të gjitha këto... Se kemi vendosë, domethënë, një figurë historike të rëndësishme tek njëra kartmonedhë dhe tek tjetra kemi vendosur një tjetër. Si e masim këtë peshën? Të gjitha këto procese u dhiqen nga Banka e Shqipërisë. Për miratimin e tematikës, banka organizon ose krijon komisione që vendosin për tematikën që do jetë në kartonedha. Në komisionin e vendosjes tematikave, marrin pjesë jo vetëm përfaqësues të Bankës Shqipërisë, por edhe nga institucionet tjera, si që në Akademia Shkencave, Akademia Arteve, posta shqiptare, po themi. Ideja është që të ketë akademik të fushave të ndryshme, kryesisht të historisë dhe të arteve, po themi. Dhe ky komision vendos për tematikën që do pasqyrohet në secilën prej të kartmonedhave. Pra, e diskutojnë, e vendosin ta si temë në një komision dhe më pas përzihet edhe tematika mbi të cilën do të krijohet edhe kartmonedha. Kjo ka funksionuar gjithmonë, do të thënë, nëse nisim në fillimet e krijimit të kartmonedhave të para në Shqipëri, kështu ka funksionuar, kjo ka qenë ideja, apo ka të drejtë për shembull në një sistem tjetër, një diktator, po themi në periudhën e komunizmit, enverit i vendoste vetë kartmonedhat si donte. Po, kuptohet që në çdo periudhë ka pasur qasje të ndryshme, qoftë për tematikën, qoftë për vendimarrjen. Besoj mund të vëmre, po themi që në kartonedat e para të mirëfillta shqiptare, në kohën e mbretit Zog, po themi, të cilat kanë qenë kartoneda shumë profesionale, të dizenjuara jashtë, të prodhuara në Angli, në atë kohë, po themi dhe aty e vëmre që në prerjen më të madhe është portreti i mbretit Zog, pa tjetër që ka pasur një ndikim. Gjatë periudhës sistemit komunist në Shqipëri, pasqyrohet ai realiteti asaj kohe, qoftë në tematika, në portretizimet e punëtorve në fabrika, ushtarve, kooperativisteve, po themi. Popullit. Tematikat të tila. Pra, sepse në vetvete kartmonedhat janë dhe një pasqyrues i zhvillimit ekonomik, kulturor, social, ekonomik të periudhës së cilës ato i përkasin. Kështu që ka ndryshime pa tjetër. Se ne kemi parë një herë pas herë ka edhe ekspozitat ndryshme ku pasqyrohen kartmonedhat të skaluarës nga Banka e Shqipërisë, kështu që pa dyshim janë një trashëgimi shumë e rëndësishme kulturore e vendit tonë. Do të dija pak si dizenjohet një kartmonedhë, cili është procesi në cilin kalon. Po, duke qenë se ne kemi dhe serinë e re në qarkullim prej vitit 2019, unë mund të shpjegoj si ka ecur ky proces derisa arritëm atë.
u shqyrtuan fillimisht tematikat, u vendos nga Banka e Shqipërisë që tematikat të ngelen të pandryshuara, siç i kemi në serinë e këtij 5000 lekësh, po themi që është seri së vjetër. Kuptohet kur vendoset për tematikat në përgjithësi vendimarrja jo vetëm e Bankës Shqipërisë, po edhe bankave tjera qendrore, është ndoshta për një evolim ose për një ndryshim rrënjësor. Në rastin ton, vendimi ishte për një evolim të serisë ekzistuese, por natyrisht duke e rifreskuar, duke e ridizenjuar për të vendosur në kartmonedha elementet e reja dhe më të përparuar të sigurisë, për t'i bërë ato më të sigurta, por tematikat ngelën të pandryshuara. Më pas, banka organizoi një konkurs për dizajnimin e tyre, për të krijuar atë që quhet koncept dizajni, para se të kalohet në një dizajn përfundimtar i cili përdoret. Sa gjatë procesi i konceptit të dizajnit? Po, si procedura zgjasin goxha, sepse për vetë rëndësinë që ka si proces, nuk mund të jetë diçka e nxituar. Duhet të jetë mirë menduar, mirë planifikuar dhe do kone nevojshme që dhe produkti të jetë sa më cilësor. Banka e Shqipërisë në konkursin që organizoi ftoi tre kompanit më të mëdha në botë që printojnë kartë moneda, me të cilët ne kemi pasur bashkëpunim, një kompani angleze, një franceze dhe një gjermane. U ftuan, u organizua konkursi, morën pjesë me projekt idet e tyre dhe u shpall fituesi i cili ishte kompania gjermane Giesecke & Devrient. Okej. Dhe shon edhe prodhuesi. Ju that që ka një evoluim për sa i përket aspektit të dizajnit, por ka një revolucion për sa i përket materialit, me sa çdo qytetar mund ta prek në të përditshmen e tij, kartmonedat e reja duke sikur janë shumë të vështira për të grisur, janë shumë rezistente, po themi, ndaj kushteve të ndryshme që mund t'i vendosim ato. Pra nëse 200 lekësh nëse na lagë krejt papritur se na kap shiu në mes të rrugës, nuk ndodh gjë. Nuk ishte fare i gjatë. 200 lekësh i ri është më rezistent se Nokia 3310. Është keni për shumë të fortë atë. Është vërtet rezistent, sidomos në rastin e 200 lekësh, sepse kemi një ndryshim materiali. Nga kartmonedhë me letër për pambuku, të cilat përdoren zakonisht, 200 lekësh është me material plastik, polimer që quhet, dhe natyrisht është rezistent, nuk njolloset, nuk ndikohet nga lagështira. Këtu doja të qëndroja pak tek aspekti që thatë që donin të kishim një evolucion dhe jo një revolucion për sa i përket imazhit. Sigurisht kartmonedat tashmë janë më të vogla, nuk e di nëse është politike e përgjithshme kjo, sa po shkon edhe po zvoglohen, mbase për të përshtatur pak me monedhën euro, mbase për të përshtatur me monedhat internacionale, të cilat janë pak a shumë në këto për masa. Kjo është komplet perceptim dhe supozimi imi, por përse i përket dizajnit, pse kemi një evolucion dhe nuk kemi një revolucion? Pse kemi qëndruar të imazhi që ka vite tashme që është i njëjtë? Figura historike më duket më shumë, dhe dhe ne luajmë me figurat të historisë, nuk kemi tematika tjera që mund t'jenë, nuk e di, fenomene sociale e tjera me ratë. Konstatimi juaj është shumë i drejtë. Vendosja për një evolucion të dizajnit ekzistues ishte sepse sa herë që në publik mund të prezantohet një seri e kartmonedhe, ekziston dhe risku për një konfuzion, sidomos në momentet e para. Pra, dhe bëhet ky vlerësim i riskut për konfuzion me vijshmërinë e një seri ekzistuese. Në rastin e bankës, ne menduam për evolimin e të njëjtë seri, sepse publiku është shumë i njohur, i familiarizuar dhe seria është e gjithë pranuar. Dhe ne, po themi automatikisht e dim që kur shikojmë një kartë monedhë me ngjyrë blu me portretin e Ismail Qemarit, që është një 500 lekëshe. Apo portret... Madje edhe me kartë monedhat e reja, është në fakt nuk ka ndonjë ndryshim sa i përket përmbajtjes, po prapë ka qenë pak e vështirë që një pjesë e mirë të mësoheshe. Ndoshta edhe kjo, prap kërkon një fazë adaptimi, por në këndvështrimin tonë, seria e re është pranuar lehtësisht dhe ne natyrisht jemi dhe të gëzuar për kësaj. Thatë që janë shtuar masat e sigurisë, qëfar
ka ndodhë ndryshet e kjo kartë monedhere. Ne kemi të gjithë dhe ndoshta mundet dhe ti kemi, qofse mundet regjia që ti kemi në display. Ka nevoj t'i lëvizun apo? Po, nëse mund ndoshta edhe ti përdorni edhe për t'i shpjeguar. Po. Seri e re vjen tashmë në qarkullim pas më se 20 vjetësh nga seri e re. Dhe natyrisht që industria evoluon së shumti, sidomos në aspektin e elementëve të sigurisë. Po. Elementet e sigurisë, sidomos ato që konsiderohen për publikun, pra që një qytetar, një individ, pa ndonjë mjet të veçantë, mund t'i, duke ndërvepruar pak me kartë monedhën, mund të bëj me shumë lehtësi autentifikimin e saj, nëse është e vërtetë apo jo. Okay. Dhe po të shikojmë, po themi, elementet me një natyrë dinamike që i quajmë ne, që duke lëvizur pak kartë monedhën, si që janë shiriti hologram, fili sigurisë që ka ngjyrë të ndryshueshme me ndryshimin e këndit, apo elementi me boj me ngjyrë të ndryshueshme, si që është për krenaria e Skënderbeut këtu, me lëvizin e kartë monedhës, shikojmë efektet të ndryshme dinamike, si që janë ndryshimi ngjyrës, zhvendosja e një imazhi, të cilat na tregojnë që kartmonedha është që dhe janë shumë intuitive për njeriun e zakonshëm që të kuptojë që ka të bëjë me një ndonjëherë edhe ndjesia kur e prek direkt kartmonedhën mund të jetë jo një tip material. Më ka ndodhur një herë kam prek një kartmonedhë që e kam dalluar që materiali për ish të vërtetës nuk është shumë ndryshe nga seri e vjetër, kuptohet ka gjithmonë një sim. Jo, them kur është falso. Po, diku tek materiali e dalon në dorë. Patjetër. Jo gjithmonë, po. Nëse do flasim për kontrollet që kryen për verifikimin e vërtetësisë ose autentifikimin të kartë monedhës, metoda që përdoret është prek shiko lëviz, themi ne. Pra, siç tha dhe ju, me anë të prekjes ne dallojmë një material që është shumë specifik për kartë monedhën, ndryshon nga letrat e tjera të zakonshme, pra ka një ndjesi të veçantë, plus që me anë të prekjes ka edhe shtypin e ngritur dhe elementet të tjerë që janë lehtësisht të dallueshme. Na kanë falsifikuar, është një kartë monedhë lehtësisht, po themi, e falsifikueshme? Ne tregusit që ne kemi për falsifikim, vëmë re një ulje të koeficientit falsifikimit që matet në sa copë kartë monedha falso për 1 milion në qarkullim. Dhe ky tregus gjithmonë ka qenë ulët për kartë monedhat shqiptare. Në vendin tonë nuk kemi pasur ndonjë fenomen të zhvilluar ose të sofistikuar të falsifikimit. Megjithatë, gjithsesi ka ardhur në ulje me futjen e sërish së re në qarkullim. Ne tani e kemi diku tek 2 kartë monedha falso në qarkullim për 1 milion copë që ulët nga vendet e tjera. Shumë herë me ulët. Ka 20, 30, 40 apo 50 kartmonedha falso. Ka ndonjë arsye që lidhet ndoshta edhe me dizajnin e këtyre kartmonedhave, për shembull, përdorimi i portreteve. Ka ndonjë kuptim për sigurinë se përdoren pikërisht portrete dhe jo ndoshta pamje të tjera tek kartmonedhat shqiptare. Apo është thjesht estetike? Po, kam përshtypjen që mbi të gjitha është traditë. Shumica e vendeve po, simbolika, përdorin portrete, qoftë portrete e monarkësh, apo figurash të shquara të vendeve të tyre. Dhe portreti realizohet, kuptohet, mund t'ishte një figur tjetër, ka vende në Afrikë që përdorin kafshët, apo natyren, Norvegjia ka një seri të re të kartmonedhave me tematik detin, peshqit, varkat, kështu që... Pra në insistova dhe unë të këthash që pse vazhdojmë të kemi një vazhdimësi pikërisht të portreteve historike, kur tashmë Shqipëria ka marrë një nocion komplet të një shteti mikpritës, turistik, me aspekte shumë të bukura diversiteti natyror, pra se nuk e reflektojmë të gjë, apo duam të mëshojmë faktit që kemi një vimësi historike? Kjo, natyrisht që... Mund të ketë dhe në të ardhmen. Ndoshta kjo mund t'i përkas të ardhmes një gjë e tillë, por që, si që përmendëm më parë, që ideja ishte për një vimësi të tematikës edhe ruajtjes familiaritet publikut me serinë e kartmonedhave tonë. Kanë suar, tashme janë njohur me to. Ndër të tjera, mua më përmë përshtypje një tjetër detaj, që në gjitha kartmonedhat, po flasë për kartmonedhat, jo për monedhat, që shërgulloj në Shqipëri, nuk ka ende një portret femëror në asë njërën për e tyra. Êshtë menduar ndë njërë nga Banka e Shqipërisë
të kemi një kartë monedh që do të ketë një portret femëror në pamjen e saj. Po, nuk është e nevojshme të përgjigjesh je. Jo, s'ka problem. Po patjetër që është menduar, jam i sigurt që është diskutuar edhe në komisionin e vendosjes së tematikës, ndoshta të 10.000 lekësh që ishte një prerje re shtuar në serin ton, prerja më e madhe, por për sa i përket 5 prerjeve të tjera, tematika qëndroi e pandryshuar. Pra e vendosur që vetëm 10.000 lekësh i thoni, 10.000 lekë të reja? Po. Ok, aty është diskutuar që të jetë grua. Po, është një shprehje që thotë ku ka gra humbet leku, kështu që më mirë mos vendosni gra se humbasin Viola. Nuk besoj të ndodh këtu, jo. Nuk që ajo arsye, arsye ishte edhe shpjeguar edhe në momentin e hedhjes së qarkullit të prerjes së rreth 10.000 lekë, që duke qenë prerja e re më e madhe, me komisioni vendosjes tematikës mendoi para për një tematik me një simbolik madhore, duke qenë prerja më e madhe dhe tematika që e himni i flamurit. Dhe përjedhoi dhe portreti që u vendos kartmonin ishte i Azdrinit si autori i vargjeve të himnit flamurit. Mrekulli. A ka ndonjë periudhë që juve personalisht ju pëlqen më shumë në historinë e kartmonedhave shqiptare? Mund ta konsiderojmë një periudhë të bukur, po themi, shumë artistike? Unë jam më shumë i fushës teknike, edhe duke qenë se seriere edhe pasqyron zhvillimet më të fundit të industrisë dhe mund të themi me plot gojnë që kartmonedhat tona, sidomos të serisë së re, përmbushin të gjitha standardet më të përparuara, janë të krahasueshme me kartmonedhat euro dhe bankave qendrore perëndimore europiane. Kështu që unë jam tifoz i serisë së re. Viola ka qef gjithmonë një pyetje, meqenëse jemi televizion ekonomik, sa kushton prodhimi një kartmonedhe? Po Nuk janë fikse çmimet, sepse në momentet e prodhimit varet. Më e madhe prerja është më e lartë edhe sipra. Patjetër, sepse rritet sipërfaqja e kartmonedhës, rriten elementet e sigurisë, është në përpjestim të drejtë, domethënë me rritjen e vlerës nominale, edhe kostove e prodhimit, po pastaj varet dhe nga momentet e industrisë, ka momente që momente pandemie, momente krizës botërore, ndryshojnë të gjithë e shumë. Themi një të përgjithshme, ajo mund të luaj poshtë lartë, po themi mesatarisht. Një mesatare... Një 5.000 lekësh. Një 5.000 lekë të reja, sa mund të kushtojnë? Një 5.000 lekësh, po themi tek vlera mund të jetë 50 euro për një micop, pra 5 cent. 5 cent? Okej. Po ka që lirë me u kryu, pëse s'kryoni më shumë, bërë, nuk e di. Po, pastaj si olë efektet të tjera në... Jo, gjithsesi është një kosta madhe për bankën, ka shumë kartë moneda për qarkullim, ne përpiqemi gjithmonë që të reduktojmë kostët e prodhimit, prandaj, po themi, edhe kartë moneda 200 lekëshe përveç se ndimon publikun që të mos jetë një kartë monedhë që ndotet shpejt apo që konsumohet shpejt. Do me thënë, forcia e saj strukturale është edhe në funksion të uljes së kostës prodhimit. Po, ishte djeg një shtëpi dhe kishin mbijetuar 2.000 lekësha, 200 lekësha. Në përgjithësi mbijetojnë, të kurën, po mbijetojnë. E rëndësishme është në fund të jenë, gjithsesi në çfarë do lloj forme. Normalisht. Sepse ne dimë që ka edhe një politik me sa kujtoj që edhe parat e dëmtuara mund të këmbehen. Mund të këmbehen. Cili është shteti që i printojmë këto me Gjermaninë, ajo që... Ne organizojmë procedura prokurimi dhe kompanitë të ndryshme konkurojnë. Ne kemi printuar në Gjermani, në Angli, në Francë, në Zvicër, kështu që varet kush fiton tenderin e prodhimit. Kështu që si dhe qoftë, europiane kemi lekun. Po, kemi, europiane. Në të lloj mënyre. Edhe pse ka diskutime që ka qytetarë që duan të futemi në euro, dhe me thënë, edhe do humbasim këtë luksin e të paturit lekut shqiptar. E vështirë është të ha diskutim, do të shikojmë në të ardhmen. Me gjitha të përsa i përket lekut shqiptar, cili është si pas jush, plani përsa i përket kartmonedhave. A mund të ketë një kartmonedh me një vlerë më të madhe sa i 10.000 lekëshit, pra për të bërë atë respektive në 500 euro, 50.000 lekë? Jo, nuk shkojmë më shumë se kaj. Nuk ka planet të tila, kjo është struktura optimale për momentin dhe... Po si përcaktohet deri në çfarë kartmonedhe do shkojmë? Ka një...
Po, pa tjetër bëjnë analiza nga banka mbi bazën e zhvillimit ekonomik të reguzve të ndryshëm, si që janë nivelli pagave, transakcionet që kryen. Dhe bi bazën e studimit të tila u arrit edhe në përfundimin e për vendimarjen dhe shtimin e një kartë moneme për të re më të madhe. Kuptohet... Dhe pse në fakt, 10.000 lekësh e kemi parë të qarkulloj shumë pak. Sigur është shehur diku, sigur ka humbur diku. Është në bankë. Po, duke qenë mbase një kartë monedhë me vlerë më të madhe nuk përdoret gjërësisht në transakcione ditore, dhe gjithsesi Banka e Shqipërisë plotëson nevojat e tregut për, dhe kërkesat e tregut për para. Pra, kërkesat që banka tregtare kanë ndaj nesh, ne i plotësojmë me prerje. Dhe mund të ketë faktorë të ndryshëm, shikohet pak sepse ndodhe fenomeni thesarizim që njerëzit pëlqejnë të mbajnë lek në shtëpi dhe tjetë prerje sa me madhe. Ndoshta bankat, ose po themi makinerit bankomate që nxjerrin para duke pasur një numër të kufizuar vendosjes për prerje, bankat marrin vendimin që çfarë prerje si mund të jenë. Bankomati kurs më ka dhënë 10.000 lekësh, do të thonë gjithmonë 5.000 lekësh, 5.000 lekësh. Ka disa banka që nxjerrin edhe 10.000 lekësh. Duhet ta gjesh diku. Me që se ishim, thatë që ishte kosto e lartë, sa është kjo kosto për bankën e Shqipërisë, kjo e printimit të kartë monedave? Mund të allogarisim për vjetore, për shumë sa mund jetë në vit? Po... Se keni këtë shifrë egzakte? Dhe shifrë nuk e kam egzakte, janë ndoshtë edhe informacione që... Nuk mund jetë. Kanë kuriozitet, po ideja është e tilë që kostoa për bankën është... kosto e zëvendësimit të kartë monedave që të rriqen nga qarkullimi. Pra kartë monedat që janë të dëmtuara, të ndotura, që ne në gjuhën tonë i quajmë jo të përshtatshme për qarkullim, të rriqen nga qarkullimi dhe zëvendësohen me kartë monedat të reja. Kuptohet që ato kanë kostën e prodhimit të gjitha. Zoti Gjipali, faleminderit që ishet me ne, faleminderit edhe për gjithë informacionit që përcollët, jo vetëm këtu në studio, po edhe për gjithë ata që na kanë ndjekur nga ekrani. Faleminderit edhe juve.